Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka rrëzuar kërkesën e ish kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Amar Bërmalthezi për të revokuar masën e sigurisë rreth shtëpie. Po ashtu GKK nuk pranoi kërkesën për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Prokurorët e SPAK pretendojnë se ish kryeministri Sali Berisha ka thyer masën e arrestit pasi në shtëpi ka futur ish eurodeputetin Elmar Brok dhe gazetarët italian të Rai. Ndërkohë avokati i tij Genc Gjokuta i thotë se kjo është lejthitje, pasi masa e sigurisë ndaj Berishës nuk ndikon në aktivitetin e ish kryeministrit. Pas shumë mbledhjesh me debate dhe tensione, opozita dhe majoranca kanë zhbllokuar punën në Komisionin Hetimor për Shërbimet Publike të Sterilizimit dhe Check-up-it në Shëndetësi, duke miratuar në mbledhjen e kësaj të martë planin e vizitave. Në dy javët e ardhshme do të zhvillohen vizita në Durrës, Spitalin e Traumës, Shkodër, Lushnjë dhe Vlorë. Me konsensus u vendos që seanca dëgjimore do të nisin në datën 3 qershor. Dëshmitarët e parë që do thirrën në radhë janë grupet e auditit të KLSH-s dhe më pas Nisma Thorje, e cila ka bërë një kallëzim në prokurorinë e posaçme për kontratën e shërbimit të sterilizimit. Në vazhdim do të mbahen dëgjesa të tjera sipas listës së dëshmitarëve të miratuar në planin hetimor. Sot u organizua protest nga opozita dhe alianca për mbrojtjen e teatrit para bashkisë së Tiranës. Sikundër edhe në protestat e tjera të zhvilluara më parë, nuk kanë munguar molotovët në drejtim të forcave të policisë, po ashtu janë hedhur edhe fruta perimes si dhe tymues. Këtë herë nuk ka pasur përplasje fizike me policinë apo tentativë për heqjen e gardit metalik. Protestuesit bën thirrje për dorëheqjen e kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj, por dhe për lirimin e ish kryeministrit Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie për çështjen Partizani nga 10 orë 2023. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Një aksident i rëndë u shënua mes ditën e sotme në minjerën e Martaneshit në Bulqiz. Dy minatorë, të cilët punonin si vagonist në minjerë, u zun poshtë nga shembja e një masivi minerali. Si pasoj e plagëve të marra, minatori Armond Peshku vetëm 29 vjeç humbi jetën, ndërsa shtetasi Hajdar Bala është transportuar në spital për ndihmë mjekësore. Një tjetër ngjarje e rëndë u shënua në Kavaj, ku një 48 vjeçar dyshohet se prej 4 vitesh kryente marrëdhënie seksuale me të bijën e mitur. Policia bën me dije se kallëzimi është bërë nga vetë 15 vjeçarja. Menjëherë policia ka vënë pranga shtetasin Bled Arako, ndërkohë vijon puna hetimore për dokumentimin e plot ligjor të këtij rasti. Një grua është dënuar me 17 vite burg në Berat pasi dyshohet se në bashkëpunim me djalin e saj ka trafikuar për prostitucion nusen. Prokuroria thotë se dëshuri i shkurtë i akuzohet se ka rekrutuar, transportuar në shtetin italian viktimën me iniciale MS. Nga deklarimet e vajzës rezulton se vjera e saj e kërcënonte me familjen nëse ajo tregonte. Është ndarë nga jeta në moshën 81 vjeçare aktori i teatrit Petro Marko të Vlorës, Vasilaq Godo. Mësohet se artisti është ndarë nga jeta mëngjesin e kësaj të martë. Ai është ndër aktorët themelues të teatrit Petro Marko të Vlorës në vitin 1962. Godo ka spikatur për zërin e plot të parapëlqyer për të jetësuar figura epike dhe heroike. Top Albania Radio. Ministria e Mbrojtjes ka publikuar një draft ligj që i hap rrugë prodhimit të armëve në Shqipëri. Sipas dokumentit, qeveria synon të krijojë një shoqëri shtetërore për prodhimin dhe tregtimin e armëve dhe municioneve me emrin Kajo. Drafti vjen 3 muaj pas vizitës së presidentit Ukrainas në Tiranë Zelenski, ku i kërkoi Shqipërisë dhe Ballkanit të përfshihen në industrinë e prodhimit të armëve për të përballuar agresionin rus. Shqipëria po shënon shifra rekord me rritjen e numrit të turistëve, ku rreth 800.000 turistë vizituan vendin në muajin prill. Saranda është një prej qyteteve bregdetare që pret një fluks të lartë turistësh, ndërsa kryeministri Edi Rama ka publikuar dhe një video të një kroçere gjigande e cila është ndalur në qytet. Kreu i qeverisë thotë se ky është prolog i një viti turistik të shkëlqyer. Lajmi nga rajoni. Departamenti Amerikan i Shtetit shprehu zhgënjim për mbylljen nga policia e Kosovës të 6 njësive të bankës postare kursimore të Serbisë në veri të vendit. Dash theksoi se ky veprim nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe se ai përshkallëzon tensionet. Banka postare kursimore është institucioni që ka shpërndar pagesat e Beogradit për qytetarët serb në Kosovë. Lajme nga bota.
Franca shkëputet nga aleatët e saj perëndimor dhe shprehu mbështetje për gjykatën penale ndërkombëtare lidhur me vendimin e saj për të kërkuar urdhër arrest për kryeministrin Izraelit Benjamin Netanyahu, ministrin e tij të mbrojtjes dhe udhëheqësit e Hamasit. Edhe Belgjika deklaroi se mbështet kërkesën e kryeprokurorit të gjykatës ndërkombëtare penale për lëshimin e fletë arrestimeve për liderët e Izraelit dhe Hamasit. Ndërkohë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden më herët e quajti skandaloze kërkesën e gjykatës. Kryeprokurori i gjykatës Karim Khan tha të hënën se beson se kryeministri Izraelit Netanyahu, ministri i jashtëm Yoav Gallant dhe lider të tjerë janë përgjegjës për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, lidhur me sulmet e 7 tetorit 2023 në Izrael dhe luftën pasuese në Gaza. Protestuesit iranian kanë shprehur gëzim për vdekjen e presidentit Ebrahim Raisi, i cili u quajt kasapi i Teheranit. Në rrugë njerëzit shpërndanin ëmbëlsira dhe i buzëqeshnin njëri tjetrit, raportojnë mediat e huaja. Shtetet e Bashkuara theksuan se Raisi kishte qenë një pjesëmarrës brutal në shtypjen e popullit iranian për gati 4 dekada. Irani ka shpallur pesti të zije për vdekjen e presidentit dhe zyrtarëve të tjerë. Sot do të bëhet edhe varrimi i tyre. Më shumë se 14.000 persona janë zhvendosur ditëve të fundit nga rajoni lindor Ukrainas i Harkivit, ku Rusia më 10 maj nisi një ofensiv toksore, tha Organizata Botërore e Shëndetësisë. Gjatë kësaj ofensive, forcat ruse kanë bërë përparimin më të madh në Ukrainë në të paktën 18 muaj. Parashikimi i motit. Vendi ynë do të vijojë të mbetet në ndikimin e motit të kthjellët dhe temperaturave të larta. Orët e pasdites kanë sjellë shtim të vranësirave duke gjeneruar reshje të pakta në disa zona në veri e qendër. Temperaturat luhaten nga 10 deri në 30 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Ersela Doko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.